Një lajmë të fundit, si kurse po e ndishtë edhe përmes fleshit informativ me titra, ka të tjera detaje nga vrasja e biznesmenit në Shëngjin, të cila do t'i përcjell tani përmes lidhjes drejt për drejt telefonike Igli Çelmeta. Igli, për shëndetje. Për shëndetje në cita, janë zbardur detaje të reja nga hetimet lidhur me vrasjen e biznesmenit Ardian Mikulaj. Si që shë aportuar edhe më parë, ditën e ngjarjes ku ka ndodhur vrasja e biznesmenit, në ambientet e lokalit të tij ka qenë i pranishëm si frekuentues i lokalit edhe një shtetas anglez. Ai ky person është larguar më një herë pasi ka ndodhur ngjarje dhe vetëm 5 orë pas ngjarjes është larguar nga territori shqiptar. Nga informacionet që ka marrë në gabimet policore, më bën me dije se ky person sipas verifikimeve të bërë në sistemin Teams ka mbërritur në Shqipëri me datë 14 prill dhe është larguar me datë 19 prill vetëm 5 orë pasi ishte ndodhur ngjarja. Menjëherë autoritetet shqiptare kanë nisur verifikimin për këtë person pasi ishte dëshmitar okular i ngjarjes dhe ishte i pranishëm në ambientet e lokalit ku ndodhi dhe vrasja e biznesmenit Ardian Mikulaj. Para dy ditësh autoritetet shqiptare i kanë bërë kërkesë autoriteteve homologë angleze për marrjen e pyetjes të këtij personi dhe ky person me shtetësi angleze dhe me banim në Londër është marrë ditën e djeshme në pyetje nga autoritetet angleze dhe është pyetur rreth arsyes së tij të qëndrimit në Shqipëri dhe pse kishte shkuar në Shëngjin. Gjithashtu është pyetur edhe rreth ngjarjes së vrasjes së biznesmenit Ardian Mikulaj, pasi ky person ka qenë në ambientet e lokalit dhe është pyetur si dëshmitar okular i kësaj ngjarje. Gjithashtu, ditën e djeshme janë publikuar edhe pamjet të një automjeti tip Land Rover Defender, me të cilin dyshohet se autori i krimit, i cili ishte maskuar dhe veshur me lek fosforeshen dhe me kokore në kokë, dyshohet pasi është larguar nga vendi i ngjarjes me motor, më pas ka hipur në mjetin tip Land Rover Defender dhe sipas dyshimeve dhe provave që ka grupi hetimor në bazë të këqyrjes së pamjeve filmike, dyshohet në këtë automjet kanë qenë të paktën 3 persona. Pra, autori i krimit i cili është larguar me motorët më pas ka hipur në automjetin tip Defender dhe 2 persona të tjerë. Por grupi hetimor ende nuk ka prova të forta për të vërtetuar faktin nëse motori është vendosur, është hipur më pas në brenda automjetit tip Defender për të larguar autori i krimit dhe 2 persona të tjerë të cilët ishin të pranishëm në automjetin tip Defender, por pohetohet edhe pista që motori mund të jetë larguar edhe me një automjet tjetër nga vendi i ngjarjes, pra në vendin kur është takuar autori i krimit i cili është larguar me motor dhe personat të cilët e kanë pritur me mjetin tip Land Rover Defender. Ndërkohë do të theksohet faktin që ky mjet janë të pakët në numër në vendin tonë dhe qarkullojnë një numër shumë i pakët i automjetësh të tipit tip Land Rover Defender, çka e bën më të lehtë për grupin hetimor për të bërë verifikime dhe të përzgulluar autorësinë e këtij mjeti për të parë se si ka hyrë ky automjet në vendin tonë pasi ishte me targa të huaja dhe për të zbuluar më shumë prova rreth personave të cilët kanë pasur këtë automjet. Faleminderit Igli për informacionin. Faleminderit juve.